Pra një njeri, një ummet, një njeri, një shoqëri, një njeri, një model. Ka qenë Ibrahimi a.s. se na është kallaj me dal këtu me fol, sepse elhamdulillah ummeti Muhammedit a.s. ka bereqet. Ummeti Muhammedit a.s. është i madh dhe ka me miliona njeks. E pranoj na kena kallaj me dal me fol, se i kena gjanat gadi, se neve na i kanë lënë gjanat gadi. Pra këta pejgamber që kanë kalu tanta vështirësina, duke përfshi pejgamberin e fundit Muhammedin a.s. Na i kanë lënë gjanat gadi neve për me dal me fol tu. Edhe dietarët që kanë sakrifikuar ndër shekuj deri në ditët e sotme. Ama mendoni pak Hazreti Ibrahimin a.s. Ai ishte në një shoqëri ku të gjithë pa përjashtim ishin illujtar. Dhe ai del tek pull, del vetëm dhe formon një ummet të vetëm, sepse kështu e ka cilësuar Allahu xhaleshanu në Kur'an Ibrahimin a.s. Ummete wahide. Pra ai është një ummet në vedi, pra një njeri, një ummet, një njeri, një shoqëri, një njeri, një model. Ka qenë Ibrahimi a.s. dhe ai përtej gjithë asaj trysnijet që kishte në shoqërinë e tij, duke u përballë mas parit me familjen e tij dhe duke u përballë me të afërmit e tij dhe pastaj me gjithë shoqërinë, dhe shkoi puna deri tek prisi i asaj shoqënie, deri tek mreti i asaj shoqënie, dhe tetan i mori përballë për ta pasqyru dhe për ta dëshmu besimin e vërtet, besimin e një Zotit vetëm, ashtu siç e meriton dhe ashtu siç i takon, me e pranu vetëm një Zot vetëm, vetëm atë që është Zoti i vërtet dhe me i mohu tan idhujt e tjerë.